Ministri Infrastrukturës Palekaj bashkë me Ministrin e FSK-s Rustem Berisha dhe Kryetarin e Klinës Zenon Elezaj kanë përuruar rrugët e asfaltuara të fshatit Poterç dhe fillimin e punimeve në fshatin Gjurgjevik i Madh. Ministri Lekaj duke u deklaruar për këto dy projekte, tha se Ministria Infrastrukturës po e mban premtimin e dhënë banorve të Poterçit para një viti, se ky fshat do të bëhet me infrastrukturë moderne. Ne sot po e bëjmë një prurim këtij projektit, që është jo në investim shumë i madh, por kërkesat e juja po realizohen. Varzoti që këto kërkesa jo vetëm në infrastrukturë, por edhe në punësim, edhe në mirëqenje, edhe në zhvillim ekonomik, që të kemi ditë më të mira për këtë anë e sidomos për Klinën. Jam i vendosur që çdo premtim që e kemi dhënë, ta realizojmë kohë dhe ta realizojmë me standarde. Ministri MFSK-s Rustem Berisha tha se mbështetja MFSK-s në këto projekt për banorët e Gjurgjevikut është dëshmia më e mirë se FSK-ja është e të gjithëve dhe në shërbim të gjithë qytetarëve të vendit. Ne si Forcë Sigurisë Kosovës për dëshmojmë çdo herë që jemi në interes të gjithë qytetarëve të Kosovës edhe me ato mundësi tona, me kapacitetet tona që i posedojmë, çdo herë do të jem në shërbim. Një prej dëshmive është edhe kjo që pe, sigurisht e tha edhe kryetari në bashkëpunim edhe me komunën edhe me Ministrinë e Infrastrukturës, jem të kontribu që kjo lecojmë të në banorve edhe rrugën edhe realisht edhe këta mi pas mundësit më të mira. Çdo herë Forca Sigurisë do të jetë në shërbim qytetarëve. Kurse kryetari Elezaj i falenderoi ministrin Lekaj dhe ministrin Berisha për mbështetjen e vazhdueshme dhe të parezervë dhënë komunave në tërë vendin, në këtë rast komunës së Klinës. Është një projekt i përbashkët mes komunës së Klinës dhe Ministrisë së Infrastrukturës. Ja kemi arritur që me i plotësu pothuajse të gjitha kërkesat për ndërhyrje infrastrukturore në fshatin Poterç. Edhe janë diku rreth 6200 metra rrugë. Besoj që të gjithë fshatarët, kompania ka qenë shumë korrekte, si ka bënë ndërtimin, edhe banorët e Poterçit janë të kënaqur, besoj që e shprehin edhe këta vetë kryetarin e kemi këtu katinit. Faleminderit shumë ministre, edhe banorët kanë qenë bashkëpunues projekt, ja kemi arritur në përfundim me sukses. Po di çka më thon puna po fol vet, u bëni punë e mirë shumë. I falenderoj Ministrinë e Infrastrukturës, kryetarin e komunës, përgjithësi komunës, se s'ka pas asnjë pengesë për asnjë parti, për asnjë individit, dhe u bën punë shumë e mirë në fshatin tonë. I falenderoj ministër, kryetar, faleminderit. Rrugët e fshatit Poterç kanë gjatësi mbi 6 kilometra dhe janë realizuar me mbështetjen e plot të Ministrisë së Infrastrukturës. Projekti rrugës së Gjurgjevikut të Madh me gjatësi prej 4 kilometra do të realizohet në bashkëpunim me Ministrinë e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe Komunën e Klinës.